Ky emision mbështetet nga Prodhimi Volkswagen Ventus filloi në vitin 1992 dhe u prodhua deri në vitin 1998. Një veturë gjatë, familjare që plotëson të gjitha nevojat që kërkuoshin në periudhën kur bota automobilizmit filloi të marrë hapat e saj. Ishte një nga veturat e para të Faves që posedon të dy astak sigurie që për atë ku ishte diçka e re. Një të tillë e ka edhe Arton Buduri nga Prizreni. Ai ka bërë shumë investime në të brenda dhe jashtë. Është vetura e parë diesel në Kosovë që qet flak nga liruesi i gazrave. Vetura është e vitit 1992. Ka motorin 1998-s motorit Golf 4. Arsyeja pse këtë veturë, sepse është e veçantë, nuk ka kësi lojt veture do të bërë tuning apo sport ryshe dhe kjo është arsyeja. Fuqinë e ka mjaftë të madhe, pasi që ka investuar shumë në karoseri dhe motor. Kjo veturë është pru para 4 viteve nga Slovenia, është importu nga Slovenia në Prizren. Pastaj e kam bleru, kam investu, ka qenë e thjesht, do me thonë GTD, Vento GTD e thjesht, me motor 1.9 thjesht, do të thotë me 75 PS. Tani kam investu shumë, do të thotë kom ble kjarë komplet tjetër, është investu në trapa, është investu në motor tjetër, është investu në turbo GT2052, do të thotë Audis A4 2.5. Është investu edhe në Disney, Disney i ka të ABT Tuning nga Gjermania, deri në 280 PS. Fellnet janë të modelit Japan Racing XXR, modeli 527, janë mëllësit 16 me ET0. Gomat janë gjysëm slik të firmës Syron, apo ndryshe njët edhe si Keskin Tuning në Gjermani. Investimet i solon kënaqësi, pasi që adrenalinën e ka maksimale. Për momentin daily vizitet në stage 1, në rast të garave apo gjërave tjera vizitet edhe stage 3 me 210 PS, shpejtësia maksimale është deri në fund 220 km/h. E vrejnë që është kerri shpejt, njët nga zhurma, edhe pse është diesel, njët nga zhurma, më thënë ke motor më të madhë se diesel, nuk e besojnë që është diesel, nga se edhe kombo diçka që mund të them që kërkush në Kosovë nuk e ka bo, e kom bo me qëtë zjarë nga ospukat, nga të dyat, edhe kjo është arsyeja që e bën edhe të veçantë. Kam marrë pjesë edhe nga ora drag race që mbohet në Prishtinë, por aty isha vetëm me stage 1 dhe kam arrit kohën 15 sekunda, 15.0. Por kohën matë mirë që kom arrit me bo është e matur me GPS dragi, dhe të thot, njëtë si dragi, koha më mirë ishte 13.9. Ndryshime pritet të ketë edhe me tutje veçanërisht në motorin e kësaj vente. Për projekt kësmet pas sezonës e verës kam e unis një projekt e ri. Do të niset me motor të benzinësit 1.8 turbo me të motorit S3 me 225 PS dhe do të arrim diku 350 PS maksimum. Get scratching.